So now, it is sort. Fajë më derit, pi. Do të mësojmë diçka për fe. Ndoshta, kjo është libri e vetëm që na ka mbetur, po ne nuk duhet të dërzohemi, apo jo? Duhet të mësojmë gjithherë. Ta shohim se ku kemi mbetur. Ju që të hemë më thoni pjatë e mija, se ne jemi të rritura, në në hajë bukë. Unë jam munduar t'ja sfegoj këtë bia, por sonde ndoshta më mirë do t'a kuptoni si pas tënjeve që i ka thonë për nga meri. Doat që t'ju rëfej ju me diçka lidur me situatën. Më kuptoni, apo jo? Muhamedi Aleyhisselam ka thënë, mos më nxini fytyrën ditën e gjykimit. Mos u bëni ju besimtar, ashtu që të vritni njëri tjetrin. E kuptoni mesazhin e kësaj, apo jo, fjalë mia? Ne nuk duam që në shpirt të mbjellim urrejtje, por vetëm dashuri. Dashuri dhe duhet të përkrahim njëri tjetrin. Kurse lidhur me ndimesën, pejgamberi Aleyhisselam ka thënë, Allahu do të ndihmoj robin e vetë, derisa ai do të ndihmoj vëllain e vetë. Ju, edhe pse më përsëritni këtë shpesh herë, ne jemi të uritura, e shikoni, Allah i ka rregulluar punët e tia, ndoshta dikush do të na përkrah neve, do të na ndihmoj. Kështu që mos u mërzitni, vetëm luteni atë. Po, jo, në pallat kulturës, ndalë, dëshirë. Në një adit tjetër plot. A i që ja largon dhe një brend të kësaj bote muslimani, Allahu ka për t'ja heqën dhe një brend dhe ato të botës tjetër. Andaj, ne gjithmonë dojë të lutemi. Besoj se mi ahton për kaqë. Besoj se e keni kuptuar se çfarë duhet. Jo, po, është jam unë, ajë dëshifëna, dëshifëna, dëshifëna. Po, anë i dëshifëna, po, po, është unë jam. Baba i birë, u përpre e politikave të fulliqura, por ju, ju mos u prekosni, mirë, ajë dhe të vitë të shpejti dhe të jetonë së bashku të luntura. Tani, të shohëna nëse kam betur diçka për të ngërë. Ma tjetër që po, ja, përsëriti ato që i mësuam sot. Kurse ju vazhdoni të bëni detyrat. O Zot, nuk ka bu. Nuk ka bu. Si do t'ja tregoj këtë fëmijë vetëm mi? Ato nuk duhet ta dinë këtë gjë. Jo, ata nuk do t'ja dinë këtë gjë. Thank you.
Лёдът вие на нас. Мир ще лёдът. Он и ведме на катака солата ера. Фамия ти ми, че е на фон, на ангу абу. Порока, че те нати го дона джумата, ме барка на бриту. Он я ведем ми на, он я ведем ми на, дуча на тъж колон, таки не тарме. Он дуча на тъж колон, дуля. Он... Не дума да ми не порта, си че да не отиде, а това може да те трябва да бъде. Но това, но това, че да, така лой ми е тук шло, че с мога да спадам, бърто не бам гомор. Но това, че да, куди вън той не джум, така е бърто не гомор, për armërin e tyre, po atë gjithë mund të gjithësën e të trishtuësha. Dhe unë nuk mund të bëja sjën. Kam betur kërë bosh. A ta ba mund të duroj një nëmë këtë? A mund të duroj një nëmë këtë? Nuk e besoj. Jo, nuk e besoj. I mësoq, u më pre, i politikave të fulliqëra, po si të pëntes me kojë këtë atyre. Ata janë me të fëmi. Ata janë vetët sa të mirë me këtëtra të jetës. Ata janë vetët fëmi. Vetët fëmi. Në unë. Nuk është e mundur që t'ju leja të buka t'yre. A t'spuk. Se di, ndoshta mund të gjithë. Mund të gjithë të para t'i ku. Që të paktën, të paktën që blej buk. Sa t'me t'i ma. Kam vjetur ca të hola, besoj se do në dalim për një shumë. Vërnet vjetës? Ta një do shme të vjetë. Po ti ke që dhe ma që të më kështu, po ti nuk mund të dalësh jashtë. Jashtë të pëllut, jo, ti e me të fëmi, të lutën. Kujdesu për modre dhe vëllantën, në në do shkër të gjithë diqka, mi? Motra ti mia, ju maqët
Isus ka besoni, në në jësë një bukë për një lutë. A jo, a një për një bukë për një lutë. Në në jësë një bukë për një lutë. Një lutë, asë një unë një, asë një më të shkë një kukë. Si më të lini një në vetë. Ja, nësës më besoni, shikoni, në jësë një bukë. Jo, në më të shkë një bukë për një lutë. Të lutem, më jep fuqi.